فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Дата е ти им сими, тоа што трем ди е корик, ди ми е не се ди. Кадам ди е тул хиджа, и ми е кадашна ми за да трае. И ми те хати ти трем ми е не за да тет, на капитул е Букимит, на тема Тарриву фил хубби и фил ла. Во тарриву мин хубби ла шрари ва ахи бидаи или анна лмарха маа ман ахаб. Именно вожди мене цей тема, ке ме леди са хадиде да бим на фунди на сад. Кога сам на тъм тем, да шурия пърхият Аллах Субхану Ва Таала да бър, кто ям хадиде да шумта, то шумньо хора, джа цила гейн мъз шумти, ар сюти мин ек нерзит, рет сайт дей сози. Ар сетими ка бачдин, јо нук е дија, јо се киша ди дјуар. Кја ваше на тема кюче, кресоре, елементара че нјери у бесиндар дуа ти ди, та бесој, та дје и да пунај му дја. Важда има хадири не пар, на мсими на сотам, хадири треми е нје за детет, ан Муаз ибн Анас ради Аллаху Таала анху. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أعطى لله ومنع لله وأحب لله وأبغض لله وأنكح لله فقد استكمل إيمانه. رواه أحمد والترمذي. وقال حديث منكر والحاكم، وقال صحيح الإسناد والبيهقي وغيره. شيخ الألباني رحمه الله قتل سور في حديث حسن نذكره كادر تديار أشتك أبو داود ترسمتين تديار تسيلات كان كدوار تديار تسيلات تبيعي. معاذ بن أنس رضي الله تعالى عنه قلت بالنبي عليه الصلاة والسلام قتل من أعطى لله أي إتزيلية رهيرت الله لله ومنع لله إذن دلون ديشكا برين ديشكاية قشم قبطين أعطى لله تيابي فسوي فرا رهيرت الله ومنع لله إذن دلون دلون Dhenje është me kuptim përfshirës, edhe ndalim gjithashtu është me kuptim përfshirës. A, pa, jep diçka që jepë shërbima, o vlerë, e jep këtë gjë, por jep dhe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mena dhe ndalon diçka e cila mund të ndalon, këtë ndalim e përën për jep dhe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahabba lillah, dhe donë për jep dhe Allah. Wa abu ghadha lillah, dhe uren, po për hirtë Allah.
وأنكح لله. The martesan verbal, the verb related to Allah subhanahu wa ta'ala. أقول يد, the same يد bison verb. Martes, the يد prognosis in Allah subhanahu wa ta'ala. Në të dhëprim, bën vepër në të cilën kërkon krajsi në Allah subhanahu wa ta'ala. Si të themi të vini e i varhur, nuk ka mundësi të përgjigjet në formën e duhur, dhe pse ndoshta nuk i plotëson kushtet, për të enka halin nga e jep, këtë gjë e bon përgjigjet të Allah subhanahu wa ta'ala. Fa qadis tekmele i imanën, këmiria i ka plëcuar besimit, dhe të dhe që në kohët për njëriut besimtarë është të lëviz gjithmonë në kënajsin e Allah subhanahu wa ta'ala. Kërkoj kënajsin e Allah azza wa jalla. Ti bëj gjërat për hir të tij subhanahu wa ta'ala, për dashurinë dhe besimin që kanë ndaj Allah azza wa jalla. Ky njëri çdo harakë apo sukun, çdo lëvizje apo mos lëvizje, heshtje e ka për hir të Allah subhanahu wa ta'ala. Në për këtë hadith kemi shembuj të shumë në historinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në historinë e sahabëve, se si e praktikonin të dispozitë në jetën. Kur ndodhi ngjarja e Ifkut shpirtjes e Abu Bekrit radhiyallahu ta'ala anhu, se ndalojnë dhimën që jetë ati personit i cili ishte sprovuar në të sprovë, pra ishte marrë pjesë në një halk nga halkat e këti kabili, kësaj shpitje. Në Bubekër Radiallahu Ta'ala nuk ishte një ndimë të vazhdueshme kundrejti, nuk e ndalojnë. Por sot ne shohim që njerëzit deklarojnë shumë që gjërat i bëjnë për hir të Allahut subhanahu wa taala. Nëse u prishet një interes personal, privat, shikon që e ndryshojnë reagimin dhe veprimin. Këto ndryshime dëshmojnë që gjërat nuk janë për hir të Allahut subhanahu wa taala. Ajo që është për hir të Allahut azza wa jalla, dame vë pasat. Çdo gjë që është për hir të Allahut, ajo është e përhershme, e vazhdueshme. Nuk shkëputet. Pra ai sa është besimi dhe dashuria e Allahut azza wa jalla në zemrën e të njeriu. Të japësh për hir të Allahut dhe atë çka e ndalon, ndalosh një veprim, ndalosh në një dhënje në të cilën ka hidhim të Allahut subhanahu wa taala me të, ndalohë që të ashtu po për hirtë Allah subhanahu wa ta'ala. Dorë për hirtë Allah, urenë për hirtë Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe martesën, kur e bërë, realizonë po për hirtë Allah subhanahu wa ta'ala. Të fërgjës të këmële, iman e hu, e ka përcuar besimin. Hadithi tjetër në vazhdim, hadithi 3029, wa an Abi Umamah radhiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala: Man ahabba lillahi wa abghada lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Rawahu Muslim. Sheikh Al-Albani rahimahullah e ka cituar hadithin hasanun sahih. Ebu Umama radiallahu ta'ala anhu thot se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë e ka sjell të njëjtin tekst siç është tek hadithi i Muadhit ibn Anasit me ndryshim shumë të vogël. Ai që don për hir të Allahut, urren për hir të Allahut dhe jep për hir të Allahut dhe ndalon për hir të Allahut, pra për kënaqësinë e Allahut azza wa jalla. Lilla talaban li rida Rabbi subhanahu wa ta'ala. Kërkon kënaqësinë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Faqad istakmala al-iman. Kjo njeri ka përcuar besimin.
Hadithi me trasëtonë e kuka unë. Hadithi 3030. O anin bëra i një azi bine rodi Allahu ta'ala anë hukat. Kuna gjurusën indë në nëbi sallallahu aleyhi wa sallam të kalë. Eju ura l'islami avta. Kalu salat. Kalu hasana. Wa ma hiya biha. Kalu siyamu ramadhan. Kalu hasanun. Wa ma huwa bihi. Kalu jihadu. Kalu hasanun. Wa ma huwa bihi. Kalu inna awtaqa. Ura l'iman. An tuhibba fillahi. Wa tubrida. في الله رواه أحمد والبيهقي كلاهما من رواية ليث بن أبي سليم في حديث شيخ الألباني رحمه الله أكثر صور حسن لغيره براء بن عازب رضي الله تعالى عنه طرد سيشن تقول كالبيغمبر عليه الصلاة والسلام فقال أي عرى الإسلام أوثق في كفر النبي عليه الصلاة والسلام سنة كافية ما أفورت الإسلام عرى شمسي في على عروة عروة كديسة كتيمة غني كافر غوبا كافسة صار vendi ku vendoset kopsa, e krota. Një vend kapje, diçka që mërthen diçka, e ngërthen, e mërthen diçka. Cila është kapja më e fort e islami? Kalu salat. Pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka thënë Hasan. Wama hiye biha qalu sum ka bashkuar pejgamberi alayhi salatu wassalam duke i pyetur sërish dhe ka treguar sahabët për namazin, për agjërimin e Ramazanit, për xhihadin fi sabilillah. Dhe më pas pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka thënë inna awthaqa ura al-iman. Kapja më e fortë e imanit është të duash për hir të Allahut dhe të urresh për hir të Allahut. Një person e lëviz dashuria për hir të Allahut azza wa jall dhe e ndalon dashuria për hir të Allahut subhanahu wa taala. Largohet nga gjërat që Allahu është i dhuruar me to, vepron gjërat që Allahu azza wa jall don për çet. E gjithë veprimtaria e tij në jetën e tij është e ndërtuar në bazë të asaj që Allahu azza wa jall don të përqet. Për gjërat që Allahu azza wa jall hidhrohet për tyre, largohet. Një ditë transmetim ka ardhur Tabarani nga Ibn Mas'udi, më një problem ose ky. Dhe sa hadithi kena në vazhdim, hadithi 3032. An Anas radiallahu ta'ala anhu, anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, متى الساعة؟ نبور كابيتو بين أمين عليه الصلاة والسلام كروش كمية كروش بور كمية قال ما وما أعددت لها شفارك برغتيدو في برده شفارك برغتيدو بور كمية يرش برجيجو بيديس مبيد فأموندت شتكي برجيجو تنية بيدية مبيد كور كاردسكاش نوشكون تكتبية ka disa që nuk shonë dhe këpyrja, në më rrisë përgjigja është e parnueshme të jetë në ti. Me të sa kërë që kam edhi, për jam e a nejë salatë vë salami ka thënë, uama a dhet të la, shfar ke për gati të që të regonë se ajo që ka ty duhet të interesoj, është për gatitja për kam edhi. Nëse kur është koha saj, ti që farë jetë për gati të është njësoj që, si kur ti thoshtë që, nuk të intereson momentin saj, ose nuk është pjesë që ti duhet të pyesësh për të, sepse dija e saj është tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe ajo e cila duhet të kërkojë ti
është çfarë ke përgatitur ti për këtë moment, momentin e kiametit. Kale nga shekë. I ka thënë asgjë. Asgjë ka pas për qëllim, sigurisht që asgjë, jo se asgjë në kuptimin e saj të realë që, por në banë kuptimin që jo diçka e madhe. Jam përpjek, po jo diçka e madhe. Illa enni uhibbullaha wa rasulahu. Vetëm unë e dua Allahun dhe të dërguarin e tij. Pra dashuria ime ndaj Allahut dhe dashuria ime ndaj Rasulit sallallahu alaihi wasallam, kjo është ajo gjëja që unë shpresoj që Allahu azza wa jalla më japë mirësi për kësaj vepre. Ju kuptoni që fjala la shay azgjë nuk është qëllim që në vepren e saj, sikur mos kishte asgjë tjetër, vetëm se kjo të ti ishte e mjaftuash. Pra nuk është se kam diçka të veçantë që ta kujtoj, ta them, por ama unë dua Allahun dhe e dua të dërgojnë Allahun. Pejgamberi alayhi salatu wasalam i tha, ente ma'a men ahbabte. Ti je, do të jesh me atë që ti do. E don Allahun, e don të dërgojnë Allahun, do të jesh me atë që do. قال أنس فما فرحنا بشيء فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم أنت مع من أحببت. طب أنس رضي الله تعالى عنه نكمل غزور ما ديشكا سيش وغزور ما تيار من بين بيت عليه الصلاة والسلام تدوسين الثا تي تدوسيش ما تدوسين الثا تدوسين يوم ما تيار إيشت زيني ما قال أنس فأنا أحب النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وأرجو أن أكون معهم بحبي إياه وإن لم أعمل عملهم رواه البخاري ومسلم. فتنيس رضي الله تعالى عنه هنا دوا بيغمبري صلى الله عليه وسلم أدوا أبو بكر أدوا عمر رضي الله تعالى عنهم dhe shpresoj që të jem së bashku me ta për shkak të dashurisë time ndaj tyre. Dhe nëse nuk punoj me punën e tyre siç ata kanë punuar. Këtë hadith e transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimi, për pak do të mbyllë kjo rrethoma klasën e Zoom, rihapim prapë te komentet e pyetjeve. Tu je da da mislim im brzo, da spavljamo, da vam je kudiraš, da je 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 da